الموضوع الثاني اللي أحببت أتكلم عنه. تيما الدوث بتسلم كم باوز دشيس لاس ميومتر. الاستعداد لرمضان. ترغاديتيا بن رمضان. أهل الضلال، أهل الكفر يجهزوا للمسلمين أشياء حتى يضيع عليهم الأوقات في رمضان، صحيح أو لا؟ من سنين يعملوا يعملوا وعندما يأتي رمضان يخرجوها لكم. Falat duhet se të përgatitemi për Ramazan, pasi që jemi në prag soj. Duhet me pas parasysh që janë disa njerë që kanë plane vazhdushme që me kodë gjata i hartujnë atë plane që, në mënyrë që kur të vinë Ramazani që t'i plasujnë atë. Për së parasysh që t'me alergojnë nga dobit e mëllare që jemi Ramazan. Anë atë kërë l'am vi, me të lëha dhe laukat, da pasin anë antë se fëtë së janë, adhullë. Na, në bitam. Wallahu anë. Shehu po i kujtohet që vite e kaluar këtë kohë prapërsisht kemi dhënë edhe mësim për çështën e agjërimit së bashkë me shenjën. Mumkin nuraji hadi al-masail. Masail as-siyam. Nuk ka të keqë që ti përsërisim këtu. Limadha la nanshur al-asya as-sahiha al-ahadith as-sahiha? Limadha la nanshurha al-an fi al-mawaqi'? Përse ku është pengesa? Përse ne nuk e përhapim hadithat e sakta në rrjetet sociale? Ku është pengesa? Naam. ممكن لا تجد متابعين لك مثلا في تويتر عندما تنشر حديث تنشر الحق، لكن لو تنشر الكذب تنشر إشاعات تنشر بعض الصور تجد متابعين، لا ستحاسب يوم القيامة. نوك دوت ما شكو صاكي بتسيلس مثلا دريشا صاتا بلسين ات باستيم سيكي بر دوشتا قامون سين نسا باراتيات هادية نوكي شم njerës e pëlqenë atë postim. Kurse nëse paracet në anën tjetër, ndo një gënjeshtër mund është me pasë shumë pëlqime. Po këtu nuk është esensa, se ti ke më pyt për çdo gjë që bën për titër e logarisë, për postimet ke më pyt. Edhe, e da'wa amane fi e'naqikum. Andaj, thirja në këtë fejmë, ashtura është amanet, është përgjësim bisu për tonë. Emme anë të komu قيام صحيح او ستحاسب الله ose do ta kryeni kët përgjegjësi se duat ose do të mirë në llogari. Asa Allah subhanahu wa taala lana wa lakum at-tawfiq was-sadat. Kërkojmë prej Allahut që të na jap sukses në lëvizje. Naam.